shpjegra, ku ke honë që nësatë? Alo, qëre, une, atë pore si të këmë bardhu, une me emën zuhet, nuk këmë e tilo, o të shosh. O shpjegrë, ku ke honë që të këmë pak, në albe se janë të avalë me si të bështishtë. Une atë pore këmë e të dhonë, këmë e të pru, o burë, une, vici të këmë anu, o shpjegrë, po të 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 Ti bia tu, vidjet është në zdokala, më që da të hamore në matë që e kam 5 shqit, nuk kom e një... Ma tu e s'pari ku të ikim për vitri, pa të... Hej, nale pra se janë zonë telefon me njerë, busë më të gjika... Allo... Ja, ja, me grullim do shpak, më shëtic. Ore, atë kore, kom e t'i pru me emën zëvëtin që ka bo zëvëtin emën, që ti kom bërë që më në di që ti kom manu për e burë, po... Shqit, ma tu e s'pari ku të ikim, pas të e do klasit. Po, nuk qinu me dhëm një vohë dhe një dhjo dhjetë që s'pri të ndikun që atyur edhe besoj që kom e t'i pro... Shpjerët, në tregës pari ku të ikim pas të klasë. Po me ik bre? Ku me ik? Për vitri. Për vitri? Për vitri kësh metë, unë në burë këtë spital. Pup që nishtë, pup! Ku ku drejtë dhërjetë që... Jo, jo, ku të këtë titë, ja, titë.